Po a ka dallim një qelje vezës në formë natyrale, edhe një qelje vezës këto në inkubator? Unë s'ko mujt me dallu për pas se tash mos të bëhëm aden, ajo ndryshe është kur të mëson dikush me hongër, ndryshe është kur ti vetë ki m'ja nis. Tash ky zogu jën, apo den, ky vetë ai ja nis me hongër. Kur është me pul, ai, apo den, qa do është dallimi? Jo, në farë dallimi tjetër. Shto, procesi është i njëjtë. Krejt është procesi i njëjtë, temperaturat janë njëjta, na shkujna sipas literaturës, tash në literatura të nuk zbesoj që e kanë shënue, apo den që kanë shënue diçka keq. E sa zogj po i qelë në muj? E, tash nuk e di, do me thonë kështu shkon, pej tashtit muji 10 orë nisin me pru, a den pak ma shumë është fjala. Unë nuk i noli asnjëherë. A den kështu tash që të kallzoj unë nuk i tham ju kërkujna. Unë edhe në korrek, qeli edhe në qershor edhe në gusht. Unë nuk kam caktum as kuti, as që i thojnë fiju, ka as ven. Ka pos, te une i kanë pru edhe dy vu. Unë ja pranoj edhe dy vezë. 2, 2, 5, 5, 10, 10, apo den 5.000, 5.000. Për mu është krejt është njëjtë. Apo den, tash ai pale kur i ka pru pulat, qysh që atëherë në qatë kohë i kanë bovu, tash të shumica do kësi kolegëve të mi, ata verë si nolin. Apo den, ka lënë korriko edhe i nolin, tash deri në që tash në dhjetor nuk i lëshoj. Une, çdo herë jam punë. Çdo herë jam punë. Edhe Tash, një janori, veçori që të bën më janori besën. shkurt, janori shkurt, janori shkurti, do më thonë, për qitë kapacitet që e ka mëne, do të me bë termin minimumin një muj det. A vjen, të une, minimumin një muj det do të me bë, do më thonë se mbushën komplet. Që tash që jeni këtu, janë të mbushën 3, Sa tre vezë? copa janë, se cili inkubator i nxen ka 1200 vu. Edhe tret janë të mbushën. Po, qëta të bortit janë ka 1200 vu, edhe ky heka i nxen 1150 vu, ai tjetri i nxen 1000 vu, ai tjetri është për qelje, ata të hekës, apo dhe? Edhe kështu, ne kena qashtu që të 5 ditë, edhe tash nuk e di si kom, nuk i kom numëru këtu në mujtë sa mujnë me ardhë, po tregova që këta deri që tash si vjetë qa bëhet, nuk e di.